Thoma Deliana ishte një nga ministrat më të suksesshëm të arsimit shqiptar, njeri me kontributet pakrasueshme, atëdhetar dhe intelektual. Takimet shumëta dhe mbreslën se ka bërë me Enver Hoxhën kohë pas kohë. Është përplasur me Mehmet Shehun për projekte zhvillimin fushën e dijes. Ka mbajtur qëndrim të ftohtë ndaj Hysni Kapos, kur ky fundit e pyeti për Lipenashin. Ende ka mbetur pas bardhur e vërteta. Kush e internoi këtë intelektual? Cili? Nga ministër përfundoi çoban me lot të fshatit. Mos vallë ishte Mehmet Shehu shkaktari vërtet? Hysni Kapua apo njerëz tjerë të padukshëm afër Enver Hoxhës? Le të flasim më konkretisht. Në vitin 1975, kur ishte 51 vjeç, shkarkohet nga gjitha detyrat dhe funksionet dhe internohet në Sinanaj Tepelenës, ku punoi fillimisht si drejtori shkollës 8 vjeçare të fshatit, pastaj si kooperativisti thjesht deri çobani lopëve, duke mbajtur mbi supe për çmimin, deri te dhuna psikologjike e njerëzve jo vetëm të thjesht, por edhe shumë të rëndom. Atëherë lind pyetja, kush ishte Thoma Deliana? Ka lindur në vitin 1904 në lagjen Kalat, qytetit Elbasan. Në vitin 1923 ka përfunduar studimet normale në qytetit. Në shtator të po këti viti u fut në Partinë Komuniste. Pas kësaj u bë me njerë antari qarkorit të rinis, të Elbasanit. Ka qenë pjesëmarrë si Kongresit Helmsi. Në dhjetorin e 26-s, kur ishte vetëm 24 vjeç, Thoma Deliana caktohet sekretari pari qarkut të Elbasanit. Në vitin 1927 e morët shef seksionin, komisionin e planit shtetit si cili drejtoj nga Nako Spiru. Në vitin 28 kalon në detyrë në drejtorit kuadrit të Komitetit Qendror të Partisë Punës. Në vitin 1955 shkon me studime në Universitet në Filozofisë në Bashkimin Sovjetik. Pas këthimit, në vitin 61 e morët zhvëndës ministri pari arsimit dhe kulturës. Ministri ishte Manush Miftiu. Në vitin 1964, pra 3 vjet më mbrapa, emërohet Ministri i Arsimit dhe Kulturës. Në vitin 1975 internohet. Dërsa në vitin 1985 e sjellin Elbasan me statusin e të internuar. E ndërkohë do t'i referohem disa çaste autorit Bledar Kuka, i cili ka sjell drejtie t'i rrethonin funksionarin e lartë të regjimit komunist, sepse jo gjithmonë njeriu e ka ndorë fatin e tij. Ai mund të arrijë të realizojë një jetë shumë nga ato gjëra që ka dashur, apo që i ka quajtur drejtë e domosdoshme, por nuk mund t'i shmangë vendimet e tjerëve për të. Thoma Deliana është nga shembujt e pak të vërtetojnë këtë gjë. Komunisti hershëm, guerilla si Elbasan, më pas partizan, dhe pas çlirimit të Shqipërisë kuadër me detyrat larta shtetërore. Pas gati 35 vitesh lufte sakrificash, fundi nuk ishte një pension i lumtur dhe i nderuar, por dënimi, internimi dhe poshtrimi. Nuk ishte i vetmi që psoi ashtu, por jo gjithë ata që udhnuan kishin karakterin, dashurin për njerëzit apo adheun dhe kontributin e pamasë Thoma Delianës. Ai ishte dhe mbetet një nga ministrat më taft të arsimit që ka patur Shqipëria. Tepër energjik, tepër i lidhur me njerëzit, ministër që shkonte në çdo rreth, që e njihte deri në hollësi gjendjen e arsimit kudo në Shqipëri, hetonin jashtë mase, jo vetëm në Elbasan, nga kishte origjinë, por edhe në rrethet e tjera, në Tiranë, Shkodër, Vlorë. Punën kolosale nisin vitin 61 dhe vazhdoi më tej. Fillimisht punë për njohjen e gjendjes, më pas për përmirësimin e saj. Në ato vite mund të thuhet se u zhduka analfabetizmi në Shqipëri. Deliana realizoi rritjen e buxhetit ministrisë nga 7 në 13% të gjithë buxhetit shtetit, duke u bërë ministria me buxhetin më të madh. Ai bëri të mundur hapjen e shkollave të reja, rregullimin e atyre të vjetra, ndërtimin e urave e pasarelave, që nxënësit shkonin në shkolla duke kaluar lumenje për rreth. Në atë kohë daton vendosja e arsimit detyrueshëm 8 vjeçar. Vendimi i tij ishte vatra arsimi, me njerëz të njohur si Paparisto, Gaçe, Shuteriki. Ai ishte djali i një bojaxhiu, por tepër i apasionuar pas librave. Ndoshta fakti që vinte nga familje e thjeshtë dhe e varfër e brit për qafonte komunizmi. Origjina e tij ishte nga Shpati, zona që pati shkollë shqipe në vitin 1900. Nga Shpati ishte edhe Onufri e Shuteriki. Thanas Meksi, edhe ai nga Lagja Kala, miki Thomait, thotë se ai e ndimoi duke nxitur të vazhdon të shkollën. Ai e kujton Thomain si masovik, njeri që merrej shumë me njerëzit, shkon të shtëpi më shtëpi. Gjëja themelore për të ishte dashuria për njerëzit. Meksi kujton se stadiumi Elbasanit u bë me nxitjen e tij, më 1968. Sokol Morina, drejtues i sportit në vitet 70-80, vlerëson se Deliana kishte një aftësi të jashtëzakonshme për të përcaktuar problemin dhe për ta zgjidhur atë. Thomai kishte edhe një aftësi tjetër, që nuk alarmohej kurrë, ishte tepër i qetë, nuk bërtiste asnjëherë, tepër i zotë në zgjidhjen e situatave delikate. Më 1972 konstatoi nivelin e ulët në Institutin e Lartë të Fizikulturës dhe pyeti se pse ishte ashtu.
Morina i dhe shpjegim se njerëzit nuk kishin arsimuar jashtë vendit, që nga koha kur kishin qenë bashkimi sovjetik, kur kishin marrë literaturë të viteve 52, pra të 20 vjetëve më parë. Deliana vendosi me njerë që specialistët e sportit të shkonin për specializim kim. Toma Deliana ishte njeri me kulturë, a i mbrojti klasik të muzikës në kohën e shpërsimit të luftës klasave, në ndikimin edhe të revolucionit kulturor kines, u propozua të hiqeshin klasik të muzikës, Beethoven, Bach, Mozart, nga programi i shkollave muzikore. Drejtues të shkollës kundërshtuan duke theksuar vlerën e klasikëve dhe Deliana u doli në krah. Klasikët mbetën në programet mësimore. Që nga kohë e njësiteve guerile me Tomor Sinanin e Petri Takanin e deri në vitin 75, ai nuk rreshti skuruar i për popullin e tij. Rënia e tij në mesin e viteve 70 i shpremës miri të vërtet atë kohë. Ekzistonte pra një kast që drejtonte dhe që nuk u largua kur nga kreu. Lufta për pushtet dhe rivaliteti me skin mora në qafë jo pak, edhe kur vinte punat e dënimi, si që ishte normale në atë kohë, shkohej deri në ekstrem. Deliana u akuzua se kishte bërë plan për shkollat profesionale dhe për arsimin e detyruar 10 vjeçar. Gjëra kishin kushtueshme, por kishin diskutuar dhe miratuar më lart. Ai kishte pasur përplasje me Mehmetçevu. Një gjë tillë thekson edhe miku i tij, Thanas Meksi. Sokol Morina sjell një detaj tjetër, ai bisedë personale me Thomajin vitet e fundit. Në plenumin që dënoi specialistin e naftës Lipenashin, ishte kapo e pyeti Delianën. Thoma, pse nuk the asnjë fjalë? Përgjigja ishte e shkurtër. Vetëm 3 muaj më parë ne e dekoruam Lipen. Çfarë më mbetet të them tani? Pishnikapos nuk i pëlqeu kritika për vendimin e pleniumit dhe ja mbajti mend. Thoma Deliana ka përmendur edhe një bizet të fshet në zyrën e ish ministri tjetër, Abdyl Klezit, ku ishte kritikuar prishje e Shqipëris me Kinën dhe ishte kërkuar lidhja me Perëndimin. Sipas Thomait, kjo bizet ishte përgjuar. Deliana ka treguar se pati çmir nga Hyshnikapo në ditëlindjen e tij për 50 vjetorin, në vitin 1974, për shkak të njerëzve të shumë të erdhën për të uruar Thoma Deliana. Kjo duket diçka e pabesueshme, sikur të ishte insajes, por me shumë gjasa mund të jetë e vërtetë. Në dënimin e Thoma Delianës zyrtarisht u përfshi edhe çështja e zëvendës ministrave Hasan Duma e Manto Bala. Ata u akuzuan primoralitet, ndërsa thuhet se Deliana i mbrojti. Duke thënë para udhëheqësve të partisë se letrat anonime ndaj tyre mund të mos ishin të vërteta. Manto Bala i internuar për 10 vjet edhe ai, e hedh poshtë me përbuzje këtë akuzë. Bala thotë se konflikti ishte me Manush Miftiun për çështje kompetencash, gjë që solli atë që ai e quan manipulim. Erdhën dy letra anonime për sjelljen morale, por autorësia e tyre nuk u tha asnjëherë. Hasan Duma dhe Manto Bala ishin personalitete dhe burra të shkëlqyer. Fillimisht Deliana e dërguan si drejtor shkollën si nanaj Tepelenës. Më pas e detyruan të bëj blektor, bari dhëmsh, e trajtuan keq në Tepelenë, kur e internuan. Hamejt ja hidhin plaçkat me përbuzje nga makina, dërsa shkonte në internim, fëmijët e fshatit e tallin, por në vonë njerëzit nisën të adoni, e kuptuan se çfarë njeriu ishte dhe e deshën pa fund, edhe pse i dënuar ai ftohej në çdo dasmë. Madje kishte dasma ku ai ndodhej në kryet vendit. Ja pra, ky ishte Thoma Deliana, pjestari nomenklaturës komuniste, viktime regjimit të cilit i shërbeu. Faleminderit.